Loni. Me Trepçën dhe Xhehtarët ishte marrë ditë më parë dhe kryeministri Albin Kurti, i cili gjatë ditës bashkë me ministrin e Kuran Murati shkoi në dy kopshte për fëmijë në Prishtinë. Vizita në këto dy qerdhe publike erdhi pasi dje u ekzekutuan për herë të parë shtesat për fëmijë sipas skemës së re. Në këto dy kopshte janë më shumë se 350 fëmijë të grup moshave 9 muaj deri në 6 vjeç, të cilët njëkohësisht janë edhe përfitues të shtesave të ridizajnuara për fëmijë. E ministrit e